Gjitho javë, në emisionin Amfiteatër, do të cilim statistika për arsimin në gjitho komunë të Kosovës. Këtë javë, jemi në komunën e Dragashit. Unë jam Erza Matoshi, juftojt në ndiqni. Komuna e Dragashit përfshin s'kajnë me jugor të dugagjinit, përkatësisht pjesën njuk përëndimore të Kosovës, me karakteristikat natyrore që ajo ka, paracet një tërsi të diferencuar geografike të Kosovës. Teritori i komunës të Dragashit shtrinjet në një si prej 435 km 4 orë, dhe përfshin afor rrëth 4% të teritorit të përgjithshëm të Kosovës. Numri i banorëve të cilët jetojnë në komunën e Dragashit në bastë të registrimit fundit të popullësis, i cili është realizuar gjatë vitit 2011, është 33.997 banor. Komuna e Dragashit përbët nga dy treva, opoja, e cila është e banuar me shqiptar dhe i ka 19 vend banime, dhe gora, e cila është e banuar me gora në Boshniak dhe i ka 16 vend banime. Dhe në mes të tyre është qyteza e Dragashit apo e Sharrit. Mësimi në komunën e Dragashit organizohet me planë programe të Republikës së Kosovës në shumit se në shkollave të komunës së Dragashit, mirë po fatë një pjes e shkollave në komunën e Dragashit edhe sot e kësaj dite edhe për kunder përpjekjeve tona të vazhdushme mësojnë me plan programe të Sërbis. Në vitin shkollor 1923 në shtator filon e po ka ere e arsimit hapën shkollat e para Shqipe në fshatrat e komunës së Dragashit, si që ishte shkolla në fshatin Buqe, shkolla në fshatin Brut, shkolla në fshatin Brot, shkolla në, në fshatin Rapsh dhe shkolla të tjera. Mësusit e parë të kësaj kohë ishin Safet Hoxha, Ramadan Mehmeti, me gjithë Krasnici, Abdurrahim Hoxha. Këta ishin mësuës të cilët erdhe në këto treva me vendim të ministrit të atërshëm të Shqipëris, Ernest Kolici, dhe me një mënyrë e rinë gjallën arsimin Shqip në këto arë. Në komunën e Dragashit, gjësej egzistojnë 36 objekte shkollore, në për të qitha vend banimet e komunës e Dragashit, kemi objekte shkollore. Nëse i shikojmë të organizuara si pas shkollave, kemi 12 shkolla filore të mesme të ulta dhe një shkollë të mesme të lartë. Numri i nëzënësve në komunën e Dragashit, silet rath 4.000 nëzënës, kuptohet viteve të fundit kemi pas rënjët të numrit të nëzënësve si rezultat i migrimit popullësisë në drejtim të vendeve të ndryshme të Evropës dhe të Kosovës, dhe si rezultat i rënjës së natalitetit në përgjësi në Kosovë dhe në veçantie dhe në komunën e Dragashit.